Pas ngjarjeve të fundit ndodhur në shtëpinë Big Brother VIP, ka qenë pikërisht producentja e këtij spektakli Lori Hoxha e cila ka marrë një vendim drastik për njërën nga ish-banoret e shtëpisë më të famshme. Bëhet fjalë pikërisht për këngëtaren Semi Jaupaj e cila pas ngjarjeve të ndodhura midis Donaldit dhe Beatrixës ka reaguar duke sulmuar produksionin e këtij spektakli. Sipas Semit, shoqja e saj e ngushtë Bora Zemani ka kërkuar t'i dërgojë një dhuratë Donaldit brenda shtëpisë Big Brother VIP, duke i dhënë edhe një shenjë që po e pret jashtë, por kjo dhuratë është refuzuar nga produksioni i Big Brother VIP. Pas kësaj Semi ka reaguar duke ofenduar produksionin dhe duke e bërë shkaktar të prishjes së një dashurie duke e cilësuar Borën si të përdorur keq nga produksioni. Semi gjithmonë ka theksuar se Donaldi është i dashuruar me Borën, por në mungesë të një shenje nga jashtë ka kryer veprimin aq të komentuar në shtëpinë Big Brother VIP. Nëse produksioni do të kishte shfaqur qoftë edhe videon e Borës që vendos varse në qafë, Donaldi nuk do të kishte vepruar në atë mënyrë, cilëson Semi në burime të afërta pranë këngëtares. Ndoshta marrëdhënien me Trixën Semi e sheh si një formë hakmarrje të Donaldit kundrejt Borës. Pas këtij reagimi ka qenë pikërisht Lori Hoxha ku nëpërmjet një emaili zyrtar ka informuar çdo produksion të Top Channel që kjo këngëtare të mos jetë ftuar në asnjë program të Top Channel, duke e futur automatikisht në listën e zezë të këtij televizioni. Shpërthime nervozizmi ka patur edhe moderatorja Bora Zemani, e cila ka cilësuar se është ndjerë e përdorur nga strukturat e televizionit, duke qenë se Bora ka një marrëdhënie pune me këtë televizion, ka qenë shumë më tepër e përmbajtur në deklarata publike. Nuk di mende nëse marrëdhënia e Borës me këtë televizion do të vazhdojë edhe sezonin tjetër, apo ajo do të ndërpritet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.